E kështu është sa me regjia nuk të ndimon me tila. Regjia nuk të ndimon. Pet, pet. Jo, jo. Bravo. Për më hanë. Hajde. Bravo. Për më hanë. Si? Po dhe? Si për më hanë. Për je unë që të përkej unë. Ska. Po për që ta? Dhe një lëtë të këllqenë si jërë. Për e vërejta e gjeta pse, u kry. Vërejmë, e gjeta pse. Hajtë. Hajtë, shpirti, valit hajtë. Po gjemë, e këmë se përzin kërek të vi. A, se mre, valit. Qupi kërek e tu. Se? Qu? Ka pun qovit, po qupi ka e kam ftu. Ha? Pso përzive ti? Po kërek i samet të kanë. Kush? Që që ki? Përja që... Qish pa që? Shka që apo që? Së është ma. Qish s'ka në? S'ka. Po sa majtë neve ngucë, musë nuk ngucë, hajde të këtë kje. Po së më tash kohë që në qëtë të kohë. E për që në vjek në akërsonati që në përra vjek to? Po ja e më këtu fle, ja. Po hajde të këtë kje. Po viku du. Që të këtë kje? Du e vla. Që edhe në shkëtë të këtë kje. Shko, ne? Shko ti se. Ta kena falë. Me. Ta kena falë. Mere, ne jemi bujarë, mere. Mere dhe timin atje në fund. Hajde. Ne jena bujarë, mere, Gjelo. Mere, suj. Bravo, suj, mere. Mere, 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 ta kena farë. E kemi gjetë sa me ajetin me lujtë. Aaa, Gjelo, nuk bën komanda këmë. Hajde të fjone kështë që të bajnë. Se po, se që bënë ti? Hajde të kërekin. Që bënë ti, hajde ma të rëgohë që bënë. Hajde shtërin ju. Po që bënë? Hajde. O, Gjelo, si jemi Valentina me Elizabetën, o Gjelo. Hajde ma përën për fjone, hajde. Që bënë tire? Po hajde. Unë viku du. Po hajde të kreve kjenë dhe shef. E ti ecke kërbatim. Hajde. E nam Prishtin këto. Hajde. E se gjelë ose. Së për du me të banë si. Nëse do ti, këthem të tjetra. Nëse do ti, këthem të vjetra. Nëse do ti, këthem të vjetra. Nëse do ti, iki ta tjetra. Nëse do ti, këthem të vjetra. Nëse do ti, o, sa të mirë jemi ne. Është e konga o gëzim. Që? Këndemi që këtë këndin që kemi shef në të dy? Ojna. Dhe një lotë që këtë qënë si jarë. Se me sheku jam shqiptar. Dhe kur malet mim loj bora. Për atë dhe në gësja mora. Dhe kur malet mim loj bora. Për atë dhe në gësja mora. Gjama tani via via. O është Kosova, o është Shqipnia, dhe si zemër qiptelia, o sa e madhe, o është Shqiptaria. O, kale gzim. Kale, Valentina Teqa, ma mira është pisë. Kështu është kërja zevë Elizabetës pa drejtësish kërvatin. S'kena qa bëjmë, ate që na e vjedhin ne e marim pra. Bojna qa bojna, vetitja bojna. Samet Fega, këshu është kjo botë, më zvidhë, se ta marim prapë, bile dënojshë.